Ka përfunduar takimi në Turqi mes ministrave të jashtëm të Rusisë dhe Ukrainës në raundin e 4 të bisedimeve mes dy vendeve. Ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov doli në konferencë për shtyp pas bisedimeve me homologun Ukrainas në Antalya të Turqisë. Lavrov akuzoi drejt për drejt Shtetet e Bashkuara të Amerikës se po krijojnë armë biologjike në Ukrainë, duke ja mbajtur këtë të fshehtë Bashkimit Evropian dhe Organizatës së Kombeve të Bashkuara. SBA po përdor territorin e Ukrainës për të krijuar armë biologjike. As BE nuk e dinte që SBA po kryente kërkime shkencore të paligjshme në Ukrainë, as OKB. Por nuk habitemi se amerikanët e kanë bërë këtë në fshehtësi, siç kanë bërë me shtete të tjera pranë kufirit me Rusinë dhe Kinën. Lavrov gjithashtu shtoi se civilët janë pengje të batalioneve vullnetare ukrainase dhe jo objektivi ushtrisë ruse. Civilët e gjetën veten peng në të ashtu quajturit batalione vullnetare. Ata po përdoren si mbrojtje njerëzore. Marrëveshja për korridoret humanitare është në zbatim. Është gjetur rruga më efektive për të larguar civilët. Ne ju kujtuam kolegëve tanë se në Bielorusi pala ruse ofroi propozime korrekte dhe pala ukrainase i mori këto ide. Duam të vazhdojmë marrëveshjen në territorin bielorus. Operacionet ushtarake, këto vlerësime bëhen nga Ministria Ruse e Mbrojtjes. Operacioni ynë është në shënjestër. Ne shohim se sa i rrezikshëm është kontakti i ndërkombëtarëve dhe BE-s që kanë shkelur parimet ndërkombëtare duke dorëzuar armë dekepruese në Ukrainë, duke përfshirë sisteme mbrojtëse që janë të zhvendosura dhe mund të përdoren nga terroristë që mund të rrezikojnë civilët. Këto sisteme antiraketore ku përfundojnë? Duhet i bëhet kjo pyetje politikanëve europian. S'ka një përgjigje se si do ta kontrollojnë. Kërcënimet ndaj civilëve do vazhdojnë, por do të përhapen edhe në Europë. Ne nuk kemi sulmuar Ukrainën. Ne ju kemi sqaruar juve se situata në Ukrainë ishte rrezik direkt për Rusinë. Deklaroi Lavrov. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.